Dikur një pasanik lakmitar e kishte punësuar një matematikan ekonomist. Pasaniku kërkoi nga matematikani që ta gjejë formulën për arritjen e përfitimit më të madh të mundshëm në të gjitha punët që udhëhiqte. Ëndra e pasanikut ishte që me flori dhe margaritar të mbush arkën e madhe që e kishin ndërtuar sipas instruksioneve të tij. Matematikanin e mbante të mbyllur në dhomën e punës derisa të bindej se e ka gjetur zgjidhjen. Një natë u paraqit para pasanikut me buzëqeshje në fytyrë. E kam gjetur formulën. Llogaritjet e mia janë të përkryera. Mirë po, pasaniku duhej që ditën e nesërme të udhëtonte për një kohë të gjatë dhe se nuk kishte kohë ta dëgjonte deri në fund. I premtoi matematikanit se do ta paguaj 2 fish më shumë nëse pranonte t'i udhëheq punët në mungesë të tij duke aplikuar formulën e re. Matematikani me entuziazëm e pranoi ofertën. Kur pas disa muajve pasaniku u kthye nga rruga, kuptoi se tërë pasuria e tij ishte zhdukur. I tërbuar, menjëherë shkoi te matematikani për shpjegim. Matematikani me gjak ftohtësi u përgjigj se tërë pasurinë e tij u ka ndarë njerëzve. Pasaniku nuk mund t'u besonte veshëve të vet, por matematikani vazhdoi shpjegimin. Me mua e kam analizuar se si njeriu i pasur mundet maksimalisht të fitojë, por çdo gjë që bëja ishte e kufizuar. Ekziston kufiri se një njeri mundet të fitojë vetë. Atëherë kuptova, çelësi qëndron në atë që shumë njerëz mund të na ndihmojnë të realizojmë qëllimin tonë. Andaj, konkludimi është që duke ndihmuar të tjerët, është mënyra më e mirë që të realizojmë sa më shumë përfitime. Pasaniku tërbua me vetveten kur kuptoi që çdo gjë që ka arritur e ka humbur duke ju falenderuar skemës së marrë të matematikanit të çmendur. Mirë po, duke ecur përreth si miza pa krye, disa fqinj, duke treguar brengosje, ju afruan për ta ndihmuar. Të gjithë kishin marrë ndihmë, derisa matematikani bënte eksperimente me pasurinë e njeriu të dëshpëruar. Ndjenin mirënjohje të veçantë ndaj pasanikut, duke i ofruar mikpritje të ngrohtë në shtëpinë e tyre dhe çdo gjë tjetër që i nevojitej këtij njeriu të veçantë. Fqinjët filluan të zihen se kush i pari do t'i ndihmojë gjatë ditëve në vijim. Pasaniku vëreti diapazonin e asaj që matematikani kishte menduar. Kudo që shkonte e prisnin me nderime të veçanta dhe të gjithë ishin të disponuar t'i ndihmojnë me gjithë mënyrat. Kuptoi që duke ju falenderuar asaj që sa më shumë nuk ka fituar shumë më tepër. Duke ju falenderuar situatës së re, arriti shpejt që të ketë punë të suksesshme. Por tani këtë radhë duke përcjell suggestionet e matematikanit të jashtëzakonshëm. Tani pasurinë e tij nuk e mbante të mbyllur, edhe larg njerëzve. Në vend të kësaj, jepte çdo gjë që kishte të tjerëve, zemrat e të cilëve i transformoi në arkën më të sigurt, më falenderuese dhe më frytdhënëse në botë. Mos harroni, çdo gjë që u japim të tjerëve, kur do erë do të kthehet në formën që ndoshta kursesi nuk e kemi pritur.